Un jam marr me këtë çështje për 3 vjet. 3 vjet, edhe pse ma bën shumë të qartë që në fillim për çfarë ndolli dhe ajo që shikoni ju tani, ai është tubi i monoksidit të karbonit dhe aty ka qenë çimento. Po, tani ai ka qenë më mbrapa se erdhi vajtën zjarfikset. Dhe aty ka qenë çimento. Ai është ai balkoni që kanë ndërtuar ata dhe pa dashje kanë bllokuar atë tubin e shkarkimit të monoksidit të karbonit. E kuptoj, është një pakujdesi. Edhe ata që punuan, tek shtëpia Anitës, ishte një murator i thjeshtë që e mbante vetëm për specialist, një djalë nga Berati, nuk duhet të përmend emra këtu, edhe ishte një nga një kushuri i tretë i Joni. Por ignoranca bën punën e vet. Thjesht është një ignorancë që erdhi, një ignorancë që solli një fatkeqësi të tillë. Por gjithmonë kur një emër i madh, një emër si Anita i ndodh një fatkeqësi të tillë, gjithmonë ndodhin këto konspiracionet edhe një fjalë babait, sepse ai ka qenë shef sigurimi në Vlorë, ndoshta u kthye në konspiracion. Ja, kjo është gjithë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.